Juliana Ahmata është trajneri i ri i Tiranës. Presidenti i klubit Bardhë Blu Refik Halili vendosi t'ia besojë 40 vjeçarit bankinën e skuadrës kryeqytetase me Ahmataj që zvendëson në të post Ardian Memën, që ndërpreu kontratën me Tiranën pas rezultateve jo pozitive në ndeshjet e fundit. Pas ditën e së premtes, Ahmataj bëri edhe prezantimin e tij si trajneri i ri i Tiranës, pa harruar të falënderojë trajnerin Mema. Mendoj që kam një shans që ndoshta nuk të vjen dhe nuk të vjen mjet. Unë do ta shfrytëzoj. Të jap më të mirën time, kur do bëjmë maksimumin që Tirana dali kampion. Se sa do të arrim, unë nuk mund të garantoj, sepse nuk jam një njëri që se të ishin dorë time që sot kishim dalë kampion. Unë di që në kampion dilet në maj, dhe ne do të bëjmë çdo ditë mirë dhe çdo ndeshje mirë që të arrim të rezultate pozitive. Kam një grup shumë të mirë, që është ndërtuar shumë mirë dhe për këtë falenderoj ish trajnerin Mema. Është një klub që ka një histori shumë të madhe dhe jemi të detyruar ku nuk kemi rezultate. Rezultatet të detyrojnë që të bësh edhe ndryshimin. Ky është një klub që duhet të mësojmë gjithë me presion, se klubi ka presion për çdo ndeshje. Dhe kështu që e tham edhe aty brenda, kush vës bluzën e klubit ton duhet ta përballojë presionin. Juliana Ahmataj do të bëjë deputimin e tij në stolin e Tiranës pikërisht në sfidën ndaj luftëtarit që ishte skuadra e fundit që drejtoi përpara se të vinte te kryeqytetasi. Aktualisht Tirana ndodhet në vendin e 6 të klasifikimit të kategorisë superiore me 14 pikë, 3 pikë larg kryesuesve të Partizanit, me 4 fitore, 2 barazime dhe 3 humbje.